Të gjithëve dhe mirë se vini në këtë kanal. Për të gjithë ju që më ndiqni gjithmonë, shumë faleminderit që më ndiqni. Dhe të gjithë ju që keni klikuar për herë të parë në këtë kanal, shumë faleminderit. Ju ftoj që të bëni subscribe. Unë jam Bona dhe sot do të kemi një vlog të ri. Kështu e bëm edhe dushin shpejt e shpejt. Shqyr zotit që sot jam pushim nga puna, se nuk e di pse, por gjithë këtë javë kam ndier shumë lodhjen, sidomos dje një herë. Ndjesha kështu si e kërgjumur, jo lodhje fizike, po më shumë lodhje mendore, nuk e di pse. Edhe me zi po prisej që të vija në shpi edhe të qetësohesha, të shikoja fëmijët, se nuk e di, isha shumë e lodhur. Unë zakonisht kur vjen stina e pranverës, e verës, ndihem shumë, kam shumë gjallëri, kam shumë gëzim në vetë vete, kurse këtë javë, Nuk e ndjeja atë gjallërinë brenda vetes. Se di pse. Gjithsesi, rëndësi ka që sot jam pushim edhe do të shlodhem. Kështu që tani do krepa këto flokët. Edhe pastaj të bëj edhe co make-up. Dhe le të nisi kështu, kjo dita jonë. Koha sot është shumë e bukur. Nuk ka diell, domethënë, po është ngrohtë. Dhe me flokët mbaruam punë. Edhe tani do bëj pak make-upin, do vishem, edhe do dalim bashkë. Fustan kështu të gjatë të zi, me një qeket qinë si sipër, tuk ishtë qënë se jashtë është ngrot edhe nuk duaj që të djersi. Edhe kështu le të vishemi bashkë dhe po mendojmë që të dalim për një kafe. Unë në fakt kështë menduar që të shkonim në ndojnë dyqanë, se menduaj që të marrë ca pupa kështu për, si thonë, sheshka, për që t'i kemë për këtë periudën tani, por... Unë kam takim në orë 11:30 edhe tani është ora 10, kështu që nuk kam shumë kohë për të bërë shopping edhe do të shkojmë thjesht për një kafe. Kjo është veshja ime, t'ja tregoj kështu pak shpejt e shpejt, kam veshur këtë jacket and jeans që është vjen e shkurtur kështu këtë mbrapa. Këtë fustanin më duket se e mora në Express, e kam marrë që vjetë atletet Nike që shkojnë me këtë veshjen. Edhe çantën e Michael Kors, kështu që do marrë me Alexin, edhe do ikim. Okej, letë nisemi... Kam në ndërë në apërën të vetë? Yes! Okej, tani... Unë me Alexi ndollëm për një kafe, si që dhe jam të regova. Unë e kishtë munguar kjo ideja e dhe dalit për kafe, kështu... Si që i pa fëmi, dhe më thënë. Normale që dhe me fëmijet kalojmë shumë mirë, për jemi të gjithë bashkë, por... Ka nevoj qifti edhe që të dalin vetë. Në më tënë është... Thjesht të bënë mirë për qiftin. është shumë e rëndësishme, në më tënë, për mardënjen tonë. Kështu që... Tonëm, shkuam në Starbucks, morëm ka një kafe. Unë si gjithmonë morë atë Pink Pink, që marë gjithmonë. Morëm edhe nga një sandwich, bëm pak
mua bejt aty. Edhe tani mora makinën, Alexin në ndinë në shpi. Edhe do shkoj që të bëj flokët. Po mendoj që ti lyej. Edhe të ti po mendoj edhe që ti shtri pastaj. Sepse po bëj gojë kohë do të thënë që nuk e kam shtrirë flokët. Edhe do i marr dhe juve me vete dhe të shikoni transformimin. Po sa ko e bukur është sot, ka lezet të dalësh, të shëtitësh, edhe fëmijet janë në shkollë, por besoj që normale të dalin për jashta në të parku që kanë aty. Edhe pastaj përmendoj në më thënë që pasi të mbaroj unë punë këtu tek parrukeria, nuk e di ose të dalim thjesht të ecim në natyrë të bëjmë gjërat bukra, ose do shkojmë në një çik fillej që të ham nga një sanduiç aty. Edhe ata brenda kanë edhe park lojrash për fëmijë. Kështu që edhe ushqimin e hata mama ashtu siç duhet, domethënë. Edhe fëmijët edhe han dhe kënaqen. Nuk këtu nuk ka shumë vende kështu domethënë si puna e se në Shqipëri për shembull kam parë që ka shumë vende kështu me kabine për shembull, edhe me që kanë edhe lodra brenda, kurse këtu nuk e gjen shumë atë ide në këtyre. Janë vetëm disa, domethënë, tek tuk është një McDonald's, gjithashtu është edhe një Chick-fil-A që mund të shkosh aty edhe ti të pish kafe dhe të harxhë diçka dhe fëmijët luajnë edhe pastaj kur i merr uria vin edhe ata që han aty. Por më pëlqen shumë kjo ide, domethënë e këtyre. Më pëlqen shumë ideja e këtyre kafeneve në këtë mënyrë, domethënë. Ku jam unë me flokët e shtrira. Nuk i kisha bërë në njëherë kaq drejt. Gjithmonë ose i bëj me ondë të mdha ose thjesht blow dry. Por besoj që më shkojnë edhe kështu. Si me ndoni ju? Mundi bëj edhe kështu. Tani do i kisha të marrë Angelën nga çiftja, kam marrë diçka të bukur me vete. Edhe pastaj nuk e di. Mbasi kur të vi edhe Alexi në shtëpi me Alexin, do dalim në një xhiro. Nuk e di. Shikojmë e bëjmë. Bën efekt këtu. Do të bëj. Do të bëj. Do të bëj. Do I know. Oh, no problem.
Pajtëm që të shikonim një loj baseballi, ishte nice. Tani nga fundi filloj që poprin të erë, ja dhe tani filloj edhe shiu. Kështu që ikëm. Faleminderit mami. Faleminderit mami. Angela, thuaj faleminderit mami. Gjera mami. Mirë mëngjes të gjithëve nga dita tjetër. Ja ku jemi sërish. Unë jam veshur, kam veshur të pantallonat e zeza të gjëra bashkë me të bluzën e bardh që është e thjeshtë edhe kjo. Edhe do iki tani shpejt e shpejt, ju tregova veshin time, edhe do iki sepse kam një takim për të bërë thojnt, edhe juve do t'ju marrë me vete. Kështu që le të shkojmë së bashku. Kështu, le të nisemi. Unë takimin e kam në orën 9, tani është ora 9 pa një çerek. Por nuk është larg, është 5 minuta afër shtëpisë. Kam hapur këtë të ftohtën këtu në makinë. Sot është kohë shumë e bukur në fakt, po tani në mëngjes normale që do të bëj pak më freskët. Shoqja juaj është bërë gocë mirë. Lash takim për thojnë, si njeri dhe me thënë, të mamë në orar. Edhe, ja, po i kita një me vlog të bëra, me thojnë të bëra. E, mirë o mirë. Jeta fundit. Bësha ka. Por, njerësit duhet të kujdesen për vetën e tyre. Kjo makina ime nuk po punon mirë, kohë të fundit ashtu si që duhet. Edhe tani që frenova, filloj po bënde një rrëmë që kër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 
Thoshan, njerëzit duhet të kujdesem për vetën e tyre, sidomos vajzat. Në mënyrë që të ndihemi mirë, jo vetëm me vetën tonë, por të ndihemi mirë edhe për partnerin, edhe për të gjithë njerëzit e tjerë që na rrethojnë. Kështu që vajza, kujdesuni për veten. Sot jam ngritur kështu me energji të mirë, plot pozitivitet, sepse dhe koha është shumë e bukur. Ja, siç e shikoni, unë jam veshur thjesht me një bluzë të holl. Edhe pse është shumë shpejt në mëngjes. Edhe kisha vënë edhe ca muzikë greke. Unë vdes për këtë muzikën greke tani, sidomos tani në periudhën e verës. Sepse t'japin një energji shumë të mirë edhe nuk e di. Është një policë aty. Edhe unë që kam në telefonin këtu, pavarësisht se është kamera po. Anyways. Nuk do e prek telefonin tani se është aty përballë meje, edhe po e preka, do më shikoj dhe thotë që kjo bën video duke ngar makinën. Po në faktu nuk është se po ngas makinën duke për video, thjesht. Do më thënë jam duke për video, duke ngar makinën duke për video, po nuk është se po mbaj telefonin në dorë. Kështu që besoj jam në rregull. Edhe që po thoja që këto këngët greke tani në verë më japin shumë. Nuk e di, jam në këtë moodin, kështu që dua të këndoj, të këndoj, të bëj të gjitha. Verë do më thënë se ti dëgjosh këngët greke në dimër të fusin në depresion, duke qënë se ndaj është ngrohtë, këtu është ftohtë, edhe... Okej, okay. Sa po arrita këtu, ora është
9 pa 10, por unë do futem brënda avash-avash, besoj më marrin edhe pak më shpejt. Edhe pastaj do ja u tregoj edhe thonjë se si i bëra dhe le të vazhdojmë ditën tonë. Të syze, se nuk e di për kohët e fundit nuk i bajt dot si syb në kështu në djel edhe thonjë t'i bërë, janë shumë të thjeshta edhe më të shkurtra se herë në par janë kështu në këtë ngjyrë neutrale dhe më thënë edhe le të ikim. Dhe ja ku jemi sërish, vete ku vete unë edhe këtu të kuzhina përfundoj si gjithmonë. Tani po mendoj që të pëj drekën, për drek duaj që të pëj një tavë me patate edhe me pullë në furë. Po fillimisht le të lidhë këto flokët, se nuk duaj që të në bjerë në një qime aty. Edhe le të fillojmë nga puna bashkë. Sërisht, edhe drekën e bëra, e bura në furë që të piqet tani, do e le për një 2 orë kështu, edhe pastaj po mendoj që në base të shkojmë deri në supermarket me fëmijët, se nuk kam fare ujë në shtëpi. Duaj gjithashtu të marrë edhe disa vezë, se duaj që t'ja u bëj fëmijëve kështu me ngjyra, duke qenë se nesër janë Pashkët. Edhe flokët i lyeva, siç edhe ju tregova edhe pak në makinë dje. Shqyr zotit se mishin bërë skandal. Edhe i shtriva, por shikoni si sa shumë janë rritur. Se kur i kam kaçurela duken shumë të shkurtra, duken deri këtu. Normale domethënë, sepse floku kaçurel mblidhet, por më tha dhe ajo domethënë që të janë rritur goxha flokët. Edhe kështu. Kur unë isha shtazan me Alesion, në gjatë asaj periudhe domethënë, flokët i kisha muritën goxha, muritën shumë, u vajtën pothuajse deri tek mezi i kurizit. Edhe më pëlqenin shumë ashtu sepse nuk i kisha pasur ndonjëherë aq shumë të gjata. Por pastaj bëra një budallëk, domethënë, pas lindjes të Alesios. Aleksi gjithmonë i ka pëlqyer flokët e mia kështu të shtrira, nuk i pëlqejnë shumë kaçurela, edhe pse mua më pëlqejnë më shumë kaçurela se të shtrira. Jo se kështu nuk më pëlqejnë, por nuk e di, ashtu ndihem më mirë, më shumë vetvetja. Edhe mendova që të bëja keratinën. E bëra keratinën, ajo nëse doni të dini për çmimin, këtu kushtovi diku tek $200. Edhe zgjati për një periudhë shumë të gjatë kohore, zgjati rreth një vit. Mirë po, e keqja e saj, gjëja që nuk më pëlqente ishte se në momentin që fillon rënja të rritet, këtu, tek rënja, flokët janë kaçurela dhe pisa tjetër janë të shtrira. Edhe që të fillojnë flokët të dridhen pas keratinës, kur i ke kaçurela, do një kohë shumë të gjatë. Dhe filluan ato po dukeshin skandal, sa do që unë do më thënë kujdesesha edhe mundohesha do më thënë që ti shtria. Për sëri do më thënë, kur filloj rënja që të riteshe, dukeshin shumë keq edhe unë me zi po prisja që të riteshe rënja të pak të në të shkonte deri këtu, që t'ishin flokët kaçurela dhe pastaj ti prisja të tjera, sepse e imaginoni do më thënë që deri këtu flokët t'jen kaçurela dhe pastaj këtë t'jen të shtrira, dukesh skandal. Kështu që me zi prita do më thënë që të më riteshin edhe imaginoni flokët e mia që ishin aq të gjata, aq të bukura, edhe atë periudhë domethënë një preva dhe me shkallëzim kështu dhe dukeshin shumë shumë bukur. Por detyrova pas keratinës, i preva i bëra deri këtu, pa gënjeshtër deri këtu. Edhe që atëherë nuk e bëjmë keratinën, edhe pse Aleksi gjithmonë më thotë domethënë që bëje përsëri, se të dukeshin mirë. Edhe unë e di që dukeshin mirë se normale që floku i drejtë është do më pak për kujdesi se sa floku ka çurel edhe produktet që përdore të gjitha. Të pak të nuk kështu mendoj, nuk e di vajzat me flok të drejta mund më thonë këtë gjë. Edhe ja u tregova këtë histori për faktin se në qoftë se ka nga ju vajza me flok ka çurela që po mendoni që të bëni keratinën, mos e bëni atë gabim që bëra unë, sepse është një budallëk mund të thuash.
Pasi ajo thjesht në fillim do të duket bukur, floku do të duket më i butë, më i shkëlqyeshëm, por me kalimin e kohës, siç e thash, kur rritet rënja duken shumë keq, kështu që mos e bëni atë gabim. Qose ke flokë të drejta ose thjesht i ke flokë domethënë me pak onde, po ja vlen që ta bësh, sepse normalisht do që të dukesh mirë. Por nëse i ke kaçurela kaq shumë sa çuni kam dhe do që të bësh keratinën dhe ti bësh të drejta, nuk mendoj që ja vlen. Plus që të kujdesesh për flokët këtu, të shkosh nëpër sallone, domethënë thjesht një lëryerje kushton diku tek $80. Nuk e di si është në Shqipëri tani, sepse un kam 8 vite që kam ikur, por kur un kam qenë ishin çmime shumë të ulta në krahasim me këtu, domethënë asnjë nuk krahasohesh. Edhe tani nuk e di, sepse nga vlogjet që shikoj nga vajzat për shkakun në Tiranë, për shkakun nga vlogu që pash tek Rea kur kishte bër flokët me fije, i kishte kushtuar diku tek $90. Kurse këtu nëse i bën flokët me fije, të kushton diku tek $200. Edhe flokët me fije unë i kam bërë në fakt një herë, i kisha në këtë ngjyrë dhe pastaj mendova thash pse jo të bëhem një herë bjonde edhe të ndryshoj ngjyrën e flokut. Por gjëja që më pëlqen më shumë tek parukeret këtu është se nuk të gënjejnë, të thonë gjërat ashtu siç janë. Edhe njëra nga parukeret, ajo që unë shkoj gjithmonë domethënë, më tha, po ti mund të bëhesh bjonde, por këtë gjë duhet ta bësh gradualisht. Duhet të fillosh të bësh fije që janë pak a shumë të ngjashme me ngjyrën e flokut që ke tani dhe pastaj avash gradualisht duke e kthyer në flok bjonde ashtu në atë ngjyrë që ti dëshiron. Nuk është se shkon domethënë edhe të thotë që okay, ta bëj unë bjonde dhe pastaj të fut atë bleaching edhe të gjitha gjërat e tjera dhe të shkatrohet floku fare. E kështu, se fola shumë për flokut edhe tani sikur po më merret fryma nga aq shumë fola. Make-up-i im sot është shumë i thjeshtë, si gjithmonë domethënë. Mundova që të bëja pak panelin e syve, por siç e shikoni, thjesht i kam kallëngjosur syt se nuk e bëj dot panelin që nuk e bëj dot, nuk e di. Ose nëse e bëj mirë në këtë sy, do e bëj keq në këtë tjetër, edhe asnjëherë nuk më dalin njësoj. Kështu që heq dorë përfundimisht nga kjo gjë. Nuk e di ju vajzësi jeni me make-up-in ju pëlqen ta bëni, nuk ju pëlqen. Aleksin një herë më tall mua më thotë që do të shpije në një kurs që të bësh të mësosh domethënë se si të bësh make-up se nuk di ç'ta bësh. Edhe të drejtë ka në fakt se nuk është se di të bëj shumë make-up, thjesht bëj diçka të thjesht, bazike sa për ditën domethënë, po jo për të dukur domethënë, po nuk mendoj që kam shumë nevojë për make-up. Si ta them, se lëkurën e kam të pastër, nuk është se kam ndonjë lëkurë problematike me ose me akne, me puçra, është gjenetike, është shumë e pastër, kështu që kaq mendoj se mjafton. Pak puskuq, rimel, edhe that's it. Okej, kaq me këtë, sepse duaj që të iki tani dhe të merrem ca punë të tjera shtëpie, pastaj si që thashtë, po mendoj që të shkoj pak edhe në supermarket, se do të marrë ca gjëra. Ka jonë për sot patate në furë me pulë. Në bëftë të mirë. Mija tim, e fut mango në ketchup, e ngjyren, edhe pas ta e ha. Keni parë njeri të haj mango për ketchup? No. Yeah. Angelo. Eww. No, yeah, I'm hungry. And me, Angelo? Oh my god. Receta mere mango me ketchup. Uaj, shumë edhe tani jemi duke dalë, sepse më duhet që të shkojmë në supermarket të marrë disa gjëra. Dhe... Ja, e njësë e mi. E ka nësë. A SpongeBob. No. Yes. Yes you are, Angela. Më duhet të shkoj në supermarket, sepse mendoj që të marr disa vez, se nesër janë Pashkët edhe dua që t'ja bëj fëmijëve, se kanë qef. Ne vetëm në Shqipëri në fakt nuk e festonim Pashkët, festonim ditën e verës, por duke qenë se Aleksi edhe gjithë familja e tij kanë jetuar për shumë vite në Greqi dhe të gjithë aty janë pagësuar, ata i festonin gjithmonë Pashkët. Edhe nuk ka shumë vite në fakt që nuk i kemi festuar këtë Pashkët.
se kur ishte marrëja i festonim shumë, ajo ishte si të thuash shpirti i festës. Gatuante për të gjithë. Vinim në mëngjes aty në ditët e Pashkëve edhe kishte bër vezë i çanim të gjithë, domethënë me fëmijët me. Edhe kishte shtëpia gëzim, lumturi. Kurse këto vitet e fundit nuk është se kemi festuar shumë, që të thuash. Pse marro jo gjithmonë, jo vetëm për festa, por nuk e di, unë kisha shumë dëshirë që të zbisja në katë parë edhe të rria aty dhe të kaloja kohë me ta, sepse nuk e di, shtëpia ishte, kisha shumë dëshirë. Dhe fundit, si të thuash, çdo gjë është zbeu. Edhe thjesht do ta bëj për fëmijët sepse kanë qef, edhe unë kur isha e vogël për shkakun për ditën e verës kur i bënte mami vezët, kulaçka na gatuante, bënte. E keni parasysh domethënë që shkonim në çdo shtëpi dhe jepnim qeska me gjëra të mira. Edhe unë dua që t'ja u krijoj këto kujtime fëmijëve. Edhe të jenë si të thuash një fëmijëri të lumtur. Edhe të mbajnë gjërat mend gjëra të bukura. Dhe i mbaruan punë aty. Morëm edhe një Red Bull për pak energji. Edhe tani do ikim në parkun e lojrave. Gëzuar. Edhem nga supermarketi edhe nga parku që ish pura fëmijët, po fëmijët sikur nuk u kënaqën shumë, duket sikur po argëtoheshin më shumë brenda këtu në shtëpi se sa jashtë sot. Nuk ndenin as 10 minuta edhe pasaj po kërkonin që të iknin në shtëpi, mbase nga që e kishin mendjen që do bënin banjo në shtëpi, do hanin snack, ku ta diun. Gjithsesi, tani do t'ju tregoj dhe do bëj një mini haul të vogël me gjërat që marrëm në supermarket. Fillimisht mora vezë, sepse duaj që, si që jam thash, t'ju bëj fëmijëve, t'i zjej, edhe t'ja u bëj me ngjyrë. Edhe unë gjithmonë kam këtë, domethënë nga mami që e kam mësuar, gjithmonë vezët për ditën e verës i bënim me fletët e qepës, i vendoste mami në ujë, i vinte fletët e qepës sipër edhe pastaj dilnin në ngjyrë aq të bukur të kuqe. Ishin shumë të lezetshme. Mora manafera të zeca. Mora këto të dyja që janë kose, njëra është me përshtrydhe, tjetra është me beri të ndryshme. Këto kose të vogla për fëmijët, këto zakonisht e japat Lesios për snack kur shkon në shkollë, sepse janë shumë praktike edhe janë të shëndetshme. Kjo thë që është organike, të ashtë nuk e di që sa shqeqerë mund të këtë brënda, se në fakt me thënë të drejtë nuk e lecova atje kur e mora, por nuk e shëllën se thotë organike, besoj që do jetë mirë. Mora këto manaferat e kuqe. Gjithashtu mora që të bëj gjello. Mora që të bëj vetë këtra. Do ju bëj pudim edhe fëmijëve. Do ju të rrugoj dhe juve se si do e bëj. Mora biskota nga këto graham crackers. Mora një pizza të vogël. Mora kiwi. Dhe një cream cheese. Patate. Bukë nga kjo brioche, si zakonisht të fëmijëve ja u bëj me peanut butter edhe me fluff edhe i kam shumë qef, sepse peanut butter ka shumë vitamina. Mora domate, edhe moll. Këto kushtuan $107 tek Big Y. Big Y është i shtrenjtë në fakt, po unë atë e kam aty afër shtëpisë, kam edhe afër parkut ku shtëpia e fëmijët. Edhe them në njërë të shtunave, kur kam disa gjëra që më mungojnë, dhe më thënë që nuk i kam në shtëpi, them hajde se po shkoj atje. Do e vendosë të në përbënde dhe pas të do merë pak me fëmijët, se u këthejmë kanë deo, është garavitin aty në ato në wood chips, edhe u bënë në zoti madhë dhe i futaj që të bëjnë një banjo. I lava mirë, tani porin aty në vaskë, po luajnë të dy, është dhe i futë këto gjërat dhe pas të merë me ata. Thank you.
vendosme dhe gjerën në përvënde, edhe tani doja që t'ju kujtoja pak që edhe për Instagramin tim. Në qofë se ju që nuk më ndishtin në Instagram, mund të më bëni follow edhe aty, sepse edhe në Instagramin tim do të shikoni gjëra shumë të bukura. Jam shumë aktive, sidomos me story. Do shikoni reels, foto, story, shumë gjëra të bukura. T'ja ulë adresën këtu poshtë, është Bona Lenja me biz poshtë. Edhe gjithashtu doja t'ju thoja që hodha edhe një vlog dje më duket në dark. Edhe duke qenë se orari këtu me të Shqipërisë ndryshon, kur unë hedh vlogun i bie gati ora 4 e mëngjesit në Shqipëri më duket, sepse atëherë hodha në orën 10 të natës. Edhe nuk e di, as subscribers, as shikime, mbase ndikon kjo dita kur unë hedh që i bie e shtunë, dhe zakonisht e shtunave njerëz që shikojnë Big Brotherin, edhe na i ka marr Big Brotheri vjoshmërinë. Shikoj shmërin, se tash vjo shmërin, kodja futa. Por gjithashtu doja që t'ju thoja dhe ju dhe duaj që t'u më komentoni në qofë se dëshironi qëfar dite do më thënë dëshironi që të lem për të hedhur vlog, sepse në këtë mënyrë edhe unë motivohem më shumë për të filmuar edhe kemi një ditë të caktuar do më thënë që okej, okay, të mërkurë për shumbull do hedh vlog. Nuk është se do kemi një orar të caktuar se kur duhet ta hedh, por të paktën të kemi një ditë edhe në këtë mënyrë edhe unë motivohem, por edhe juve e dini domethënë se kur do të hidhet vlogu. Normalisht mund të ketë domethënë edhe ditë që ndoshta edhe mund mos e postoj për arsye të ndryshme, por dua që të më jepni mendimin tuaj edhe të më komentoni në mënyrë që edhe unë të di se çfarë ditësh domethënë ju dëshironi që ta hedh vlogun. Ju lutem më komentoni. Bebe, më thoni. Sandwich. I want to hurt Angela. Don't let her mama. Shkoj mama. Shkoj këtu. Ngjajmë ne të dy? Se gjithë njerëzit na thonë që Alesja më ngjan shumë. Si thoni ju njerëz? Ngjajmë apo jo? Sa i bukur që jesh. Do ham sandwich me peanut butter edhe me jelly. No! Peanut butter edhe fluff? Yes! Okay. Yes, mommy. Yes, Jinjindu. I want peanut butter and fluff. Okay. Mommy, I want it, and I want daddy, and I want Alicia. What's this mean? And mama, to the shoe. And I love you. And I love you, mom. Mom, thank you for buying these apples. Mom. Kujdes. Në fillim do presim këto anësore, kështu. I'm cooking. What? I'm cooking, mom. Yeah, ti do bësh tendin, Alesia do bëj të tijen, okay? Am I gonna do it by myself? Okay, prit. Edhe ta presim këto kështu. Why? I could do that. Bushen lugën plot. Okay. Edhe vere në sandwich. Shumë. I can do it. Okay. Dhe leja të marrë mama dhe sa tjetër? Good. Prit. Yeah, peanut butter. Okay. No. Tashi, prit Angela. Marrë me dhe fluff. Peanut butter. Fluff. Dhe do bësh tjetër. I'm learning how to make a sandwich. Bravo. Tashi, beri të dyja bashk. Yay! Bravo, Alesia. Okay, meri karinjën edhe shko ulrish dhe hash, mama. Prit të dyja mama i pjatë. Wait. Don't pull pressure, Angela.
because I'm not putting pressure. Marshmallows, po janë marshmallow të shkrira. Edhe fëmijët e kanë shumë qef. E o sugjeroj do më thënë që për një dark me pak fruta pastaj. Okej, mama. Tashi veri bashk. Kështu. Okej. Veri të dytë s'ka. Një, dy, tre, tale, pritave, mama, prit. Good job. Ja o sugjeroj shumë që t'i lini fëmijët që t'i bëjnë për shumë të faktë në gjëra të thjeshta, kështu sanduiqe ose gjëra të thjeshta, ose edhe kur gatuani vetëm, më thënë që t'i përfshini fëmijët në kuzhinë, se në momentin që i përfshini, ata mundohen domethënë që të provojnë gjëra të reja, sado që mos i pëlqejnë, por përsëri i provojnë edhe në këtë mënyrë nuk bëhen përzgjedhje të pushimit. Këtë gjë nuk e kam bërë me Alesin, por me Angelon e bëj shpesh edhe tani i kam filluar që e bëj edhe me Alesin. Se Alesi është më i madh edhe kupton më shumë. Edhe ja. Rezultati domethënë. Edhe kënaqen edhe han ushqim më mirë. Dhe rezultati i bën sanduiçet vetë, i hëngrën, të gjithë domethënë të çishte. Prandaj dhe ju them që ti përfshini fëmijën në kuzhinë sepse është shumë shumë e rëndësishme. Merreni këtë këshill nga. Gjëra që do bëjmë pudding. Do e bëjmë në këtë tasin këtu. Këto i kishte marrë Alexi në Amazon edhe janë peshë coke, janë në përmasa të ndryshme, por janë shumë të mira sepse dhe pastrohen shumë kollaj, por edhe janë kështu si inox. Edhe mua më pëlqejnë shumë. Për pudding çfarë na duhet për të bërë pudding atë? Pasta. Çfarë është ajo? Pudding. Pudding tjetër. Kë? Blackberry, në duhet raspberry, në duhet një kështu për ta të razuar, biskotat, edhe milk. Shumë është. Në ta matë me këtë, edhe kështu zakonisht të dhëtë shumë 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 shumë. Okej, okay. No, Alessio, prit mama një sekundë. Dhe edhe një qumë që njërë. Okej, okay. Një kapë. Në, no. Në, edhe një kutinë të. Një kutinë. E... Në gjithë, ndonë, mosh mami ti? Ajë, baje këtu. Okej. Kapë e këtu. Bravo. No, mixing. Vini. No, black. Mixing. Come on, Alessio. Yeah. Go. Alessio, now all the digits in your mama made a mess. Okay. No, mixing. Hi, D'Angelo. Okay. I want to mix. Bravo, the dude, the dude. Okay, okay. Angelo, I'm feeling pastel, Alessio. Dale, pretty, D'Angelo. Në e mëse më dalë kjo, prit një sekundë. Një sekundë, I need to fix this. I need to fix it. Ok, ame. Prit. Se ka dalë këshu kjo. Në fejshë një të da. Ok, hi Angela. Po nga dalë, ok? Ok. Bravo, Angelu. Mix, mix, mix. I'm doing it fast. And then fast. This is mine. Yeah. Right? Right, Mom? Mm-hmm. How did that just happen? Mm-hmm. No. Yes, you want to try? Oh, no. That was wrong. No, baby, we'll see if we got here. Now are we done? Yes. And we need one. But it smells like fruit and pudding. Okay.
Mm-hmm. Doli dhe puding. Do e fus në frigorifer që tëftohet pak, po fëmijët nuk pritën do të duen që të hanë që tani, pa uftor. Edhe është bërë shumë i mirë. Yes. Thumbs up apo thumbs down? Thumbs up? Angela, thumbs up? Thumbs down? Up or down? Up or down? Lart apo posht? Lart? Yes. Yes? I mirë? Mmm, ju bëftë mirë. Momenti që të zihem veskat, i kam vënë këtu në tenxhere. Kam mbledhur edhe të gjithë pledhët e qepëve. Do ja vendos kështu sipër, sa më shumë më që t'i jetë mundu. Edhe, pastaj do i hedh ujë. A pretty egg! Që një gjërë do e bësh? A color red! What's up, bukur, Angelo? A color it! A color it, mami! Edhe fëmijët po ngjyrosin. Mam, ju bëra vetëm dy të bardha kështu, nuk e di po bëjnë. Sa bukur, veri ta ngjyrat të tjera, Angelo. Mam, no, I'm not off the egg. You're done? Yeah. Qajnë viskat? Yes. Qajnë gjyre e këti, Angela? Shkoj, mama? Brown. Brown? Wow, good job! Kafe, thuaj, kafe. Kafe. Kafe, po t'ja lesjo? Qajnë gjyre e këti, mama? Rainbow. Në gjyrat e ylberit. Thuaj, në gjyrat e ylberit. Gjyrat e ylberit. Bravo. Do you want to crack it with Angela? Ta shi Angela. Edhe nga ana tjetër. Angela, këthej nga ana tjetër, mama. Daddy win. Më gjestë të gjithëve nga dita tjetër e vlogut. Ne jemi veshur edhe do dalim të marrim një kafe. Sot gjithashtu doja që t'ju uroj të gjithë njerëzit që e festojnë gëzuar Pashkët, sa më shumë lumturi dhe gëzim në familjet tuaja. Edhe kështu, jemi veshur siç e thash, do dalim për një kafe dhe do i marrim dhe ju me vete. Angelo është vetëm 2 vjeç.
already. As në YouTube, as në Instagram. Shka shumë personale. Kështu që... Po. Këto kanë që në arsye do me të. Edhe kështu. Pastaj pyetjet e tjera. Në fakt nuk kishim pyetje, ishin më shumë... Pastaj pyetjet e tjera, jo pyetje më saktë, ishin thjesht komplimente do më thënë, edhe unë dua që t'ju falenderoj shumë për supportin tuaj, edhe për të gjitha ato vajza që nuk ka video që më shkruajnë, që nuk më shkruajnë do më thënë në YouTube, edhe unë jam shumë falenderuese për të gjitha ju, edhe gënjesht të rethem që kam vajzat më të mira këtu në kanalin tim. Edhe që vërtet e vlerësojmë punën time dhe... Kështu. Jeni shumë të mira, të gjitha, pa përjashtim. Sinqerisht nuk gjej fjalë për të falenderuar. Kanali im porritet, avash-avash, por porritet, edhe gjithë kjo është fal jush. Edhe unë do doja shumë domethënë që e thashë edhe në një video në një story në Instagram që do të arrija doja që deri në fund të majit të arrija tek 1000 subscribers. Nuk besoj që do ndodhi sepse deri tani jam diku tek 640 edhe maji nuk është nuk ka edhe shumë ditë që ka ngelur. Por gjithsesi, nuk ka rëndësi fare ajo domethënë. Unë do të ajshët ndodhte, por edhe në qëse nuk ndodhë, s'ka problem. Unë e di që ju më mbështesni, edhe... Kjo ka rëndësi. Kështu që... Falem derit të gjithave. Këtë një mëngjes shumë të vështirë sot. Alessio në vesha shpet e shpet, ashtu si që... Si gjithmonë, më thënë, kurse Angelo ka filluar me këto tekat e veta, që nuk do të vishet në mëngjes, nuk do të ndrohet, mund desh gati 10 minuta, më shumë se 10 minuta i që t'ja musha mëndet të visheshe. Edhe përsëri do më thënë kështu duke u munduar që të qante, nuk deshte të vinte, thjesht po vinte ja hoqa rroba dhe po vinte vërdall në përshpi ashtu si qishte. Edhe dhe këtu të puna tani, edhe Angelon me zi e lash tek qerdja. Merë dhe shumë kese, në fakt, po thosht e që sa e pa shpinë që nuk duat iki, nuk duat iki, edhe nuk e di, është kjo faza e këtyre dy vjeqarve që fillojnë me tekat e tyre. Mirë po, jam busha mëndjen duke i thënë që hajde se do shikosh mësusin, do shikosh shokët që ke dy ditë pa i parë, thuaj mami se si i ka nëmrat, edhe ashtu gënjyve, do më thënë, dhe e mora iku rehat. Nuk e di, ju që keni fëmijë të vegjël në këtë fazë, për shembull 2 vjeç, 3 vjeç, kanë nase të tilla? Se unë me Alessio në fakt, Alessio me Angelo janë shumë të ndryshëm nga njëri tjetri. Alessio ka qenë më i qetë, më i urt, kurse Angelo është troublemaker, është pak një strec. Kështu që nuk i maj mend që të kenë ndodhur këtë gjëra me Alessio, prandaj edhe po ju pyes. Më shkruani. Në shumë plejë në polë! Jeni gati t'i kemë në shkollë? Po? Ok, hajt t'i kemë. Aman, kush mu pa për çantë. Aman. Angelo, shpirt. Ele zulka, o zemra ime. Se i bukur je për ti. Në që kemë, ma? Kush t'i preu flokët, jo, Alessio? Babi. Babi, se bukur. Se buku që nga koha sot. Why is daddy's paw like that now? Ja. Why? Ma është tjetër, papa. Dej!
ja ku kemi erdhur në fund të kësaj video. Shpresoj shumë që t'u ketë pëlqyer. Nëse po, mos nguroni që të bëni një subscribe, like, share, çfarë të dëshironi ju, si gjithmonë. Dhe bashkë të qemi në videon e radhës. Ju përshëndes dhe ju dërgoj një përshëndetje nga larmi.